çfarë se po merr. Rindërtimi në Durrës është një proces që ka nisur pas tërmetit të 26 nëntorit 2019 dhe referuar deklarimeve publike të kryeministrit të vendit dhe jo vetëm, do të përfundoj brenda pranverës së këtij viti. Aktualisht në qytet ka pallate që janë shembur si pasojë dëmeve të pariparueshme të pësuara, por ku nuk ka asnjë gjurmë të nisjes së punimeve. Siç është rasti i kësaj sipërfaqeje në lagjen numër 5 të qytetit. Në hapësirën ku ngri e pallati tashmë parkohen automjete, ndërsa duket e pamundur që rindërtimi i tij të përfundojë brenda 2 apo 3 muajve. Për fat të keq, ky nuk është një rast sporadik. Nga ana tjetër, rreth 3800 familje që trajtohen me bonus qiraje, pasi kanë mbetur të pastreja pas tërmetit të fundit nëntorit 2019, prej 3 muajsh nuk e kanë marrë atë. Në këto kushte, nuk mungojnë ata të cilët po banojnë në shtëpitë dëmtuara nga fatkeqësia natyrore, pasi nuk mund të paguajnë qiranë. Megjithëse procesi i rinovimit të kontratave për ta përfituar bonusin po shkon drejt përfundimit, këto familje nuk e kanë marrë atë. Nëse në rastin e parë Bashkia Durrës nuk ka gjetur një zgjidhje për vënien në shina të procesit, në të dytin rrugëzgjidhja është gjetur. Burime të besueshme pranë Bashkisë së Qytetit Bregdetar bëjnë me dije për Adrianet se nga java e ardhshme këto familje do të mund të marrin bonusin e qiras, duke zgjidhur problematikën që po i shoqëron prej 3 muajsh.